ka përfunduar rreth 80% e punës e projektit TAP në territorin shqiptar, ndërkohë këtë të premte ka nisur punimet edhe për seksionin detar të TAP, i cili do të siguroj lidin e gëtësilësit me Italinë. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama, i cili dha vlerësimin e tij për këtë projekt. Ndërsa në fund të fjalës, përfaqësuesit e kompanisë kërkuan që në shenjë simbolike kreu i qeverisë t'i ia bekimin nisjes së punimeve. Do të ftoja dhe zotin Skipati bashkë me zotin kryeministër të na bekojnë këtë fillimin e këtyre punimeve, duke na vizatuar në hartë rrugën e projektit TAP në det. Por kryeministri Edi Rama refuzoi që të jetë ai që të bekojë këtë projekt, pasi këtë sipas tij mund ta bëjë dikush tjetër shumë herë më mirë. Për bekimet mund t'i bëj zoti Skipati, që është vjen direkt nga Roma, është edhe i lidhur edhe për drejt me Vatikanin. Unë thjesht mund bëj zgravinën për katse. E kur u drejtuan për të lënë gjurmën e tyre në hartën e projektit, Rama u kujdes që të bëjë edhe regjizorin për kameramanin që filmonte aktivitetin. Thank you.